Nëse nuk zbatoni rregullat e vendosura nga qeveria për perandalimin e përhapjes së koronavirusit të ri, do të ndëshkoheni rënd. Këshilli I ministrave ka disa fishuar gjobat dhe ndryshimet në ligjin për perandalimin dhe luftimin e infeksioneve dhe sëmundjeve infektive janë botuar në fletoren zyrtare. Nga 500 mijë lekë që ishte gjoba deri në mbyllje të veprimtarisë në rast përsëritje, nëse nuk sigurohet uji I pishëm higjienik, si dhe mbrojtja sanitare e burimeve, objekteve dhe rrjetit shpërndarës për furnizimin publik me ujë të pishëm, ruajtja e kushteve higjieno-sanitare në ndërtesa publike e jo publike, në mjetet e komunikacionit publik apo mjediset të hapura, sigurimi mjeteve personale që shërbejnë për mbrojtjen e punonjësve të shëndetësisë dhe personave të tjerë të ekspozuar ndaj agjentëve infektues, sigurimi infrastrukturës së posaçme për perandalimin e sëmundjeve infektive dhe izolimi në karantinë në veçanti. Dënimi shkon nga gjob 500 mijë lekë deri në 700 mijë lekë dhe në rast përsëritje mbyllet veprimtaria. Nëse më parë, mosmarrja e masave të veçanta, si izolimi në karantinë, transporti I sigurt, diagnoza e saktë dhe në kohë reale mikrobiologjike, trajtimi dhe shërimi personave të sëmurë, gjurmimi I kontakteve, dënohej me gjob 100 mijë lekë, tashmë dënimi shkon nga 100 mijë deri në 700 mijë. Po kaq është gjoba dhe për mosbatimin e urdhrit për mbylljen e shkollave, aktiviteteve publike dhe jo publike, grumbullimet masive në vende të hapura apo të mbyllura, refuzimi I përvendosja në mbikëqyrjen shëndetësore të punonjësve që punojnë në prodhimin dhe tregtimin e artikujve ushqimor apo që punojnë në furnizimin e popullatës me ujë të pishëm, të cilët kanë kontakt të drejtpërdrejt ushqimor, shërbejnë institucionet shkollore dhe parashkollore, çerdhe dhe kopshte, ato shëndetësore, të përkujdesje sociale, apo që punojnë në shërbime, si banja publike, qendra estetike, gjobiteshin nga 500 mijë lekë për personin objekt të mbikëqyrjes shëndetësore dhe 100 mijë lekë për punëdhënësin, tashmë dënimi shkon nga 100 mijë lekë për personin objekt të mbikëqyrjes shëndetësore dhe 700 mijë lekë për punëdhënësin. Moskryerja e veprimtarive të detyrueshme për përballimin e epidemive, si deklarimi I tyre, më herët gjobitej nga 10.000 deri në 50.000 lekë, tashmë ka shkuar nga 100.000 deri në 500.000 lekë dhe me mbyllje të veprimtarisë. Për të siguruar zbatimin e masave parandaluese gjatë një epidemie si kjo e COVID-19, por dhe fatkeqësive natyrore apo aksidente të rënda që mund të favorizojnë shpërthime epidemike, angazhohen policia e shtetit dhe forcat e armatosura.